Ngjarja e fundit që ndodhi në qytetin e Fierit, ku një fëmijë 8-vjeçar u vran nga fëmijë i tij, ka tronditur mbar opinionin publik. Të shumta kanë qenë reagimet nga qytetarët dhe personazhet publike për këtë ngjarje të shëmtuar dhe makabër, ku është prerë në mes jeta një fëmije të pafajshëm. Së fundmi, ngjarje të tilla ku abuzohen me fëmijët nga mënyrat më çnjerëzore, madje dhe u huqet e drejta për të jetuar, janë bërë pothuajse të përditshme në realitetin shqiptar. Dhe me të drejtë lind pyetja: sa të sigurt janë fëmijët në një mjedis të tillë? Pyetjes ju përgjigjen qytetarët dursak, të cilët thanë se nuk dihen të sigurt për jetën e tyre dhe i druhen sigurisë së fëmijëve apo nipërve e mbesave. Më ka vrarë shumë në shpirt një fëmijë dihen në Fier, po mbi gjitha do të jetë shteti i sigurt që të jetë fëmija i sigurt. Po nuk është shteti të nxjerrë një ligj. Në Shqipëri s'ka siguri fare, as në Shqipëri as në asnjë vend botës. Ma që nëllë i atje në Fier, unë ashtu edhe unë e kam qunin pa qef që e kam 21 vjeqë dhe s'kam besim të la vetë në shpijas me dal jashtë, me këtë që ka ardhë, asë njëri u jëtë së mund të qësh. Ka ardhë kohë e keqe, ma atë krim që u ban Fier, nuk di që të themi. Jena shoku gjithë, të mërzit unë sa dush, do me thanë kena shumë probleme shumë. Si e vendet sigur, dhjo Fier? Fare, fare, si e vendet sigur në plesht, dhjo fmit. As vetë nuk jam i sigurt jo fëmijët. As vetë nuk jam i sigurt. Por këtë lloj qeverie për mendimin tim që nesër ti vet flaka. O ligji me vdekje, o me varje. Pik. Ku është shteti? Ku funksionon shteti? Çka funksionon shteti? Edi Roma me mor para vetëm për vete. Kush është ai? Populli më ka qit në rrugë. Fëmin pa sigurt, djalin pa sigurt, asnjë gjë jo. Fëmijët nuk janë të sigurt. Edhe që na fëmijët e deri të ne plejt nuk jemi të sigurt. Hiq sigurt, ne kemi mbesa tona hiq. Ska siguri ke fëmija sot, po nuk e dim të shi. Keni frikë për një për dhe mbesa të e? Po si s'kam frikë. Mbesa është 12 vjetë që kam shumë frikë biles. Po zot i ruj tani si gjithë tjerët, se me këtë që ndodhi tani fund, e kupton? Kjo ishte të mërshme. Për ata prindër dhe për opinionin. Është merë, është merë. Të vrasësh fëmijë 9-8 vjeç, a i po su varë nuk mërë vesh këj popull. Si janë të sigurë të nëmë? Ato që janë për puna nuk janë të sigurë ta. Ato që janë shpi, gjëmojnë mëna pa fëmijët. Di jeni të sigurë për një pintuaj? Jo, asë jenë botë. Unë për zëmajt e fëmi përdojnë shdo venë, ne nuk danim kur. Jene të preksuar për sigurin e tyre? Ne imi vetë, jo për fëmin. Gjithë popullë shqiptarë kërkon një demokraci të vërtet, me ekuilibër, me shtylla të forta. Ama siguri nuk ka. Kështu nuk shtihet. Të gjithë jemi prind, kemi nipën, kemi fëmijë, kemi mesa. Ama të humbi fëmia, mos merret as i mos, kjo është. Ne nuk e thot edhe Zoti i madh. Por kjo lloj vetëm ligji. Në shërim proteste dhe zemërimi ndaj abuzimeve të fëmijëve, nesër në qytetin e Durrësit, pritet të mbahet marshimi i rallës nën moton, mos i prekni fëmijët.